Çdo punë i përket njeriut, përveç agjërimit. Agjërimi është imi dhe unë për të shpërblej. Agjërimi është mbrojtje. Nëse dikush për jush agjëron, leti lërë marrëdhënjet e jashtme dhe mos të bërtas. E nëse dikush e shan apo dëshiron të rrihet, letë thot, unë jam njeri që agjëroj. Pasha atë në duart e të cilit është shpirti Muhammedit, era e gojës së agjëruesit me siguri është më e këndshme te Allahu sesa era e parfumit. Agjëruesi ka dy shkaqe me të cilat gëzohet. Gëzohet kur bën iftar dhe gëzohet me agjërimin e tij kur do të takojë krijuesin e tij. Lumet na kush po na vjen, dhe shumët mira po na bjen, kush imanin po na shton, Ramazan o fatio. Kush imanin po na shton, Ramazan o fatio. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marrë, në akşam me baj iftar. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marrë, në akşam me baj iftar. Lumaj që ta din ti vlerëm, për gjennet e ko që lderëm, dhe prat mira kursat mun, shumë thirë zotin a i pagun. Veprat mira kushat mun, shumë firë zotin a i pagun. Mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marrë, në akşam me baj iftar. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marrë, në akşam me baj iftar. Çdo ditë me gëzim po kalon, ti me zvete në afron, ah si kur zoti ta ban, që çdo her tjetë Ramazan. E si kur zoti ta ban, që çdo her tjetë Ramazan. Mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marrë, në akşam me baj iftar. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marrë, në akşam me baj iftar. Ide që më do në kesh, ban t'i dhikër sa ma shpesh, me ndeni me sa ma mirë, me përzjel këtë misafir. Me ndeni me sa ma mirë, me përzjel këtë misafir. Muslimani sot e gëzim ka, bajnë bajram o mdo me vla. I madhe i vogël sot e u gëzof, për shumë vjetë për hajnë në ko. Se muslimani sot e gëzim ka,
bayım bayram Allah'ım Allah. Bir mazi bu gelsak uzak, bir şuyet bir kaynak o. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en Muhammeden Resulullah. أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Kisha pas dëshirë që të ktheheni për arsye se nëse iftari ka mbaruar programi jonë vetë sa ka filluar. Ne me lejnë Allah të zogjelle sot do të kemi ndërën që paranesh prezentohemi nga një fjarë rasti, Ministri Shëndetësis, se dhe Mufti i Kosovës, e pastaj me lejnë Allah do të falim bashkarisht namazin e akshamit. Andaj ju kisha lutë, ktheheni brenda, edhe tuleni deri sa të mbarojnë edhe tjerë ndryshimin, mënyrë që t'i marrim në fjalën dhe ta falim edhe namazin e akşamit bashkërisht, mënyrë që ky takim të jetë sa më madhështor. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj në këtë iftar. E në veçanti, falenderoj ata që janë bërë shkaktar që ne sonte jemi këto. Falenderoj dy nga sponsorët tonë kryesorë të këtij iftari, është Ministri i Ekonomisë nga Emiratet e Bashkuara Arabe, Zotri Sultan Said El Mansuri, si dhe Gjemal El Haj. Po kështu do dojë të falenderoj edhe medjet dhe gjithë ata që sonte janë bashkarisht me ne. Po unë mërku o pare, do të tëj kretari në këshirë bashkësit sa me në bështrim, që të merë fjarim për një përshëndetje rast. Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar i mifti, të nderuar minister, të nderuar deputet, të nderuar përfaqësues të Shërbimit Policor të Kosovës, përzëllarë, fëndilirë dhe gjithë gjëma tjerë, ju përshëndes me përshëndit e islamës, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jam e vetëdijshëm se cili prej jush në shtëpitë juaja kishë për të bërë një iftar ma komod dhe ma mirë. Mirë po qëllimi ju në është sante që të bojnë një iftar përbashkë, një iftar popullorë, kështu si kurse në gjami, jemi vetëdijshëm se shërbimi nuk ka mujtë me qenë një vetë, andaj kërkojnë falje për çdo gjë që nuk ka qenë në rregull. Ky muaj i madhështëm i Ramazanit, të nderuar vëllezri, vëllezër na vjen për çdo vetë. Ky është një mysafir i Allahut xhaleshanuhu, për të cilin jemi përgatitur dhe mundohem që ta presim sa më mirë. Mirë po, të gjithë njerëzit, apo të gjithë besimtarët nuk i gjejnë njësoj. Një kategori e besimtarëve janë të cilët vetëm kur dje Ramazani agjerojnë, nuk falen, nuk vazhë qatë, nuk lexojnë Kur'an. Një kategori tjetër është që krejt vitin nuk janë rrugë Zotit, po kur dje Ramazani agjerojnë, falen, vazhë qatë, kurse pas të shkon Ramazani prapë në të mujë shumë largë, kurse kategoria 3 e losë Allah që t'jem për i tyre, gjithë ata të cilët mundohëm që gjithë vitit t'jem rrugën Allah që lëshonë u, po kur djenë mujë Ramazan, i shtojmë aktivitetet dhe në shëmë. Ndaj, për të qenë këmë sa firmë, të mujë madrëshëm i knaqën me ne, kemë edhe disa obligime shtesë në këtë mujë. Si që është përveç namazit të regullë, namazit të radhive, lecimi për anit, lënja zëqatët dhe sada katër fitrit, sillet e mira edhe iftarët që të përbashta që nga të bu ne këto. Da e nuk du ma shumë zjas, për arsye se kemë deri në madhë që mesin tonë është
Ministri Shëndetësisë edhe Mëftiri i Kosovës. Edhe njëherë falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe kërkoj falje nëse diçka nuk ka qenë drejt. Selamun alejkum. Ju falenderit, të ndëruar vëzër, ndi si obligim moral që të falenderoj me tekst veçan edhe Kreshnik Tashin, përfaqësues nga Agjencia për Promovimin e Investimeve në Kosovë, si dhe zonjan Rejhan Vuniqin, cilët kanë gjenë shkaktar që ne ta realizojmë donacionin nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Për një fjalë e rasti, eftojmë edhe Ministrin e Shëndetësisë, zotri Ferid Agan. Të dashur pjesëmarrës të këtij iftari të mrekullueshëm, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I nderuari mufti i Republikës së Kosovës, i nderuari kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame të Vushtrisë, të nderuar antar të kryesisë së Këshillit të Bashkisë Islame të Kosovës, të nderuar Hoxhallar, të nderuar pjesëtar të Shërbimit Policor të Kosovës, të nderuar vëllezër, është një nder dhe privilegj që në këtë natë të bekuar të muaj të shejt Ramazanit, ju auroj këtë muaj të bekuar të lutë Zotin e Madhreshën që të pranoj agjërimin tuaj dhe gjitha veprat e devotshmërisë të cilat i bëni gjatë të muaj të bekuar. Të dashur vëllezër, para 10 ditësh, në një moment, në gjithë vendin dhe në gjithë botën islame, u shpall një lloj mobilizimi i përgjithshëm. U shpreh me atë terminologjinë ushtrisë. Të gjithë besimtarët u radhitën në radhë në adhurimin ndaj Zotit Madhreshëm me ju përgjigj ftesës së tij, kërkesës së tij që gjatë një muaji të bekuar të ngrisin veten nga niveli i derjat hershëm, ta sjellin veten në pikën e sundimit të epsheve të tyre, ta ngrisin veten në nivelin kur vlerat e tyre morale dhe etike qartë sundojnë pasionet e tyre materiale dhe interesat e ndryshme individuale ose grupore. Është një knasie madhe që edhe shteti ynë ka qytetar, ka popull besimtar, ka popull i cili është në nivel të përgjegjësisë së tij dhe i përgjigjet ftesës së krijuesit në mënyrë më të bukur, në mënyrë më të disiplinuar, në mënyrë më të rregullt dhe me këtë e dëshmon se është në nivel të përgjegjësisë së tij njerëzore si më këmbës i Zotit në tokë. Është një knaci e madhe për gjitha institucionet e shtetit, për gjithë partësit e institucionet e shtetit të shohin qytetarët e këti vendi se si në mënyrë të disiplinume e agjerojnë tërë ditën dhe atë jo vetëm duke u përsyer dhe duke mos marrë ushqim dhe lëngje, po duke agjeruar edhe me gjuhët e tyre, edhe me sjelljet e tyre, pra duke dëshmuar shkallë të lartë të vlerave më qytetruese. E gjithë kjo e ka një qëllim, vëllezër të dashur, përpos dobive të qarta trupore, dhe unë si Ministri i Shëndetësisë jam te i lumtur gjatë i muaj, sepse nuk ka asnjë intervenim shtetëror që mund të bëhet, asnjë investim në shëndetin e qytetarëve të vendit, sikur që bëhet gjatë muajit bekuar të Ramazanit, në qindra mijëra njerëz gjatë tërë ditës zhvillohen proceset të tjera të tila të shëndetshme në trupet, në mendjet e tyre dhe në shpirtrat e njerëzve që nuk mund të krahasohen me asnjë shërim të cilin mjekësia bashkëkohore e një. Por mbi gjitha, ky agjërim, kjo devotshmëri e ka një qëllim të dashur vëllezër. E ka qëllimin që të forcoj marrëdhënien e sinqertë të njeriu ndaj krijuesit. E ka për qëllim që duke e forcuar sinqeritetin e njeriu ndaj atij që ka kriju, të luftoj hipokrizinë ndërmjet njerëzve, të luftoj dyfnjërsinë mesin e njerëzve, i bëj njerëzit që të kenë një identitet dhe integritet, edhe psikik, edhe shpirtëror, edhe fizik. Prandaj, unë jam të i nderuar që sot e pata rastën që të them disa fjalë në këtë mbrëmje të bekuar, dhe në fund të fjalës time e lutem Zotin e Madhreshëm
që gjithë dhe së bashku të na forcoj dhe të na bashkoj që këto dobi të qarta individuale të ngritën dhe të shtrien edhe në familjet tona, edhe në shoqërin ton, edhe në shtetin ton të dashur. Ju falenderoj. Falenderit shumë, sigurisht se mësimet e Ramazanit kanë reflektuar edhe sonë dhe në këtë takim për arsye se siç po shehni, pjesëmarrës kemi musafir të shumë. Kemi politikan, kemi pjesëtar nga policia e Kosovës, kemi intelektual, student dhe xhamat të shumë. Për të na folur më shumë për disa nga mësimet dhe parësitë e Ramazanit, do doja që ta ftoj muftin e Republikës së Kosovës, zotëri Naim Kefendi-Tahami. Bismillahirrahmanirrahim. I nderuari ministër, i nderuari kryetari Këshillit Partizan të Kosovës, të nderuar deputet, shërbi i policor i Kosovës, imam e fendiler, xhamatli, student, të gjithë ju që jeni sande në këtë iftar të përbashkët, rreth kësaj tryeze të Zotit Xheleshanu. E lusim Allah Xheleshanu që na ketë pranuar agjërimin tonë dhe të na shpërblej neve me të mirat e ti në këtë dhe në botën tjetër. Vëllezër të dashur, falenderojmë Allah Xheleshanu që ne i përkasim dinit islam. Edhe pas 1400 e sa vjetëve që Muhamedi a.s. kaloi në botën tjetër. I përkasim nga se këtë islam e ka garantuar i madhi Zot Xheleshanu hu, që kjo do të qëndroj i fort deri në kiamet. Daj, ne e falenderojmë Allahun Xheleshanu hu për të gjitha këtë të mirat të cilat na i ka dhenë, dhe na ka bërë pjestar të ümmetit të Muhamedit a.s. ümmetit më të mirë që Allahu e falin do njëherë në bisi përfaqën e tokës. Vëllezër të nderuar, jemi në ditët e para të muajit të shenjtë të bekuar të Ramazanit, jemi duke kryer edhe një nga obligimet fundamentale të islamit. Allahu Xheleshanu thot në Kur'anin famlar të Zotit Billah, shahru Ramadan alladhi unzile fihi l-Kur'an. Po, muaj Ramazanit është muaj në të cilin i madhi Allah Xheleshanu e zbriti Kur'anin. E zbriti këtë libër udhërrëfyës për mbar njerëzimin. Pa këtë libër, bota do të ishte në humbje, do të ishte në humnerë të paktim. Njerëzit do të ishin të devijuar dhe nuk do dinin të gjenin dritën e vërtet dhe shpëtimin. Me këtë krye kushtetut hynore, Allahu Xheleshanuhu neve na mundësoj se si ne do organizojmë jetën tonë individuale, familjarë dhe shoqërore mbi si përfaqën e tokës. Ndaj edhe ne në Kosovën tonë, po dëshmojmë me forcën e imanit, me forcën e besimit, duke i thënë Allahu Xheleshanuhu për çdo moment, se o Zot, ne besuam në porositë e tu, tua dhe ne do të vazhdojmë, të besojmë dhe kështu brez pas brezit deri në kiamet. Do të bëjmë këtë nga se ju keni kërkuar në Kur'anin famlar të shtu. Vllazën të nderuar, po e shohim se në Kosovën tonë të lirë ka mundësi të organizohen edhe këso iftarë. Ka mundësi të jemi së bashku edhe me mire, me qindra mira. Nga se liria është ajo që i sjell një populli çdo gjë. I sjell të mira nga të gjitha segmentet e jetës, nga të gjitha fushat e jetës. Daj në një vend të lirë, edhe feja sigurisht që zhvillohet më lirë. Dhe kemi mundësi që li përmbushim të gjitha nevoja tona më mirë dhe më lirë. Sigurisht se angazhimi i këtij populli, kontributi i tij nuk shkoi hoq. Gjaku i derdhur u shpagua me lirin të cilën ne sot e gëzojmë. Dhe ndaj në Kosovën tonë, veç kemi rifiluar që ta rimarrim veten edhe në aspektin fetar, në aspektin islam, duke na u rikujtuar të gjitha ato porositë e stërgjyshve tanë, e qyshërve tanë,
të cilët vërtet nuk e patën fatin tonë, shkuan në botën tjetër, u transferuan në botën tjetër me dëshirën e vetme që këtë popull ta shohin në rrugën e Zotit dhe Kosovën ta shohin të lirë e sovrane. Por ne pasardhës të tyre, jemi ata të cilët duhet të qëndrojnë, stojnë këtë pathyër në të gjitha ato dëshira dhe aspiratat që i patën ata para neve. Megjithatë, ne edhe pse po mundohemi që të ndërtojmë edhe xhamia në këmbë Kosovës, nga se ju e dini që sistemi komunist-ateist bëri rënimin e shumë xhamive dhe mbylli të gjitha medreset me një fjalë deshi që të rënoj çdo gjë që ishte islame, edhe nëse arriti që të rënoj pjesërisht infrastrukturën islame, nuk arriti të ky popull të rënoj besimin që e kishte të kalitur thellë në zemrën dhe shpirtin e tij. Ndaj, ai sistem, sigurisht që po lavrag edhe në ditët e sot me tona, po e shihni të nderuar vëllezër xhamatin, se këto ditëve të fundit, apo këto 2-3 viteve të fundit, dike po e pengon, pse ne jemi kështu në numër të madhë, dhe jemi bashkarisht në kryerjen e obligimeve të Allahu xhaleshanuhu. Sigurisht se neokomunistët janë ata të cilët po i pengon kjo, dhe janë ata të cilët po shkaravisin gjithandej, po flasin gjithandej, po shpifin e gënjej, vetëm e vetëm që këtë popull të denjë, ta musliman, si që nësante të këto anë këndë Kosovës tonë, dhe mërgatën tonë, ti paraqesin si musliman të huaj, ti paraqesin se këta janë njërës të huaj, me indoktrinime të huja, njërës të cilët i mem, që është me keqja, islamin kanë fillu të quajnë edhe islam fashizoid. Kjo të ndëruar vëllezër, fletë se ne kemi ende punë për të bërë në të ardhmen, kjo fletë se ne duhet të motivohemi, kjo fletë se ne duhet të jemi bashkarisht në lartësimin e fjallës e Zotit Gjeleshanu. Edhe me këtë rast në të iftar, të gjitha tyre ju them se, është e kod të trumbetojnë neokomunistët, dhe ju them se, koha e islamit, që ishë në kohen e në kohen e sistemin komunist-ateist, ka ikur deri në kiamet. Aja nuk mund të kthehet më, të shiron një kush apo jo, ne do të haprojmë bashkarisht, ka ardhja e sigur. Besimtari muslimani duhet ta ketë në hatër gjithmonë se frikën duhet ta ketë vetëm prej Allahu xhaleshanuhu. Respektin ndaj Allahut dhe ndaj të gjithëve. Mirë po, unë i ftoj edhe një herë të gjithë të mos lozin me ndjenjat e muslimanëve, të besimtarëve të besimit islam në Kosovën tonë. Të mos mendojnë se ne nuk i flasim, nuk i shkruajmë. Ne vetëm jemi duke i vëzhguar, duke i parë se çfarë mendojnë ata. Dhe atë të cilën nuk arriti ta bëjë Serbia para luftës, dhe atë që nuk arriti ta bëjë Serbia pas luftës, sigurisht që disa njerëz paguan, disa njerëz të cilët vërtet ende kanë në zemrat e tyre atë idenë për një vllazëri me bashkim të shpifur që ishte i rënë që ishte të kaluarën këtu në këtë nën qell, ata sot po e përlyjnë Kosovën e pastër duke e quajtur se në Kosovë ekziston islam radikal, se në Kosovë ka ekstremizëm, se në Kosovë ka fundamentalizëm, se në Kosovë ka këtë atë dhe çfarë çfarë s'po mitin. Mbaj në ju them të gjithëve se në Kosovë ka islam, në Kosovë do të jetoj islami, në Kosovë do të haproj islami, ka armia sigur të të gjithë neve. Ne kemi ndihmua, do të ndihmojmë proceset e shtetit tonë, do të ndihmojmë demokraci në shtetin tonë. Ne do të avansojmë çdo gjë që është e mirë, ne do të ftojmë në vazhdimësi të largohemi nga veprat e liga të këqija. Falje pesë kohëve të namazit nuk mund të quhet fundamentalizëm. Agjërimi i muajit Ramazanit nuk është ekstremizëm, por është kryerje obligimit ndaj krijuesit të gjithplot. Por kryerje e një detyre që vjen nga Kurani pa ndar, që vjen nga thënjet e Muhammed Mustafa, që Allahu xhaleshanuhu neve na ka urdhëruar dhe kështu të bëjmë, i pëlqej apo si pëlqej dikujt. Unë atyre 2-3 vetë, 4-5 vetë, të cilët kanë filluar e të shpifin për islamin, pa asë parë, marë e ta që i kështë.
kështu, ju them se nuk, nëse nuk ju pëlqen kënë në qilë, letë kërkojnë kudo, letë shkojnë, se Kosova pa 3-4 vetë banë, ama të shpifër brenda në Kosovë, dhe të vusër brenda një fitne, mesin e besimtarve, kjo asesi nuk të dëjohet. Ata të cilët do të luftojnë ekstremizin e mundshëm, fundamentalizmin e mundshëm, do të jemi ne, do të jemi unë i pari bashkë me juve, kur ne do të shohim se një gjë e tillë është në Kosovë. Ama jo kur dikujt për çepi i teket që të thotë diçka dhe ne të shkojmë povalla mirë ka. Jo mirë nuk e ka, se në Kosovë nuk ka ekstremizëm dhe nuk ka absolutisht terrorizëm, por në Kosovë ka islam dhe në Kosovë do të vazhdojë të jetojë islami. Vlazën që më ti, të ndëruar pranishëm, bashkësia islame e Kosovës, ka qenër dhe do tjetë fort. Do tjetë fort bashkë me juve, do të haprojmë bashkarisht e armi e sigur. Ne nuk do të lejojmë asesi brenda bashkësis islame asnjëherë, për qarje dhe shpikje të interesave të huja, të shërbimeve të huja, të cilve nuk ju pëlqen ndërtimi xhamive, nuk ju pëlqen ndërtimi medreseve, i hapjes të medreseve, i mejtepeve, rreshtimi tyre numrit tyre hoxhëllarëve. A çka është më rëndësi? Xhamati i nderuar, ju xhamati i nderuar, që keni stërmbush xhamin tona, që i keni stërmbush ato, dhe që 60% e xhamatit falet jashtë xhamive. Kjo nuk është ekstremizëm, kjo është kryerje obligimit ndaj krijuesit, ndaj Allahut xhaleshanu. Askush, as i politikani, as i kryetari, as i qeveritari, nuk i lejojmë ne me dashë Kosovën ma shumë se ne. Absolutisht, Kosova është e jona, ne vërtetuam kur u dashë kur thirri Kosova me zërin e saj, se ne jemi këtu dhe ne jemi ata të cilët jemi në gjendit të japim edhe jetën për Kosovën dhe për ardhmërinë e vendit tonë kur e lyp nevoja. Ama të gjithë ne duhet bashkarisht të punojmë dhe të shohim se çfarë kemi para vetë ende për të bërë. Po e shohim se jemi një fuqi shumë e madhe. Ju e dini që bashkësia islame e Kosovës asnjëherë nuk është përzi në proceset politike. Dhe nuk e ka njetë me u përzi. Mirë po muslimantë janë ata të cilët vendosin për proceset e më të tjeshme. Muslimanët janë ata të cilët duhet ta di se ku duhet ta japin votën e tyre. Ata duhet ta pyesin ndërgjegjen e tyre. Ata duhet ta pyesin zemrën dhe shpirtin e tyre. Për të parë duke ditur se nuk është muslimani vetëm për shkon xhamin. Nuk është muslimani vetëm u fal. Ky islam është jetë, është proces, është program i cili duhet realizuar. Andaj ta kemi në hatër këte, të gjitha partitët tona që i kemi në Kosovë, në të gjitha të ka musliman, të gjithë janë besimtarë me përjashtime shumë të vogla, ama kemi besimtarë në emër, kemi besimtarë në vepra, kemi besimtarë kështu e kështu të mos e zgjasën e ma tepër. Te të ndëruar vëllezër, te do t'i kemi parasysh dhe të synojmë kënë jardhme e sigur të jona. Neve nuk me përzinin politikë, ama do t'na intereson politika. Neve do të kërkoj me ngull realizimin e të drejtëve tona si bashkësis kame. Ne do të kërkoj me ngull që lënda fetare të hynë për shkolla. Do të kërkoj me ngull që mbulesa në për shkolla të lejohet e vajzave tona, e qikave tona, sepse vetëm në Kosovë, brenda bashkimit Evropian, nuk lejohet vajza të shkojnë në shkollë me mbulesë. Vetëm të na ndodhë, vetëm në Kosovën të ndodhë. Pse ndodhë, duhet të pyesim vetën tonë. Ndaj të ndëruar vëllezër, nëse këto kërkesat mëftiu, dikush i shet që janë ekstreme dhe janë të rrezikshme, unë jam ai. Mos kërkojnë tjerë, unë jam ai cili do të punoj, të kërkoj të drejtat e muslimanve, dhe ta quajnë ekstremizëm, fundamentalizëm, që do qëtë dhe ta quajnë? Ama fjallën e Allahut Gjelleshanuhu, porositë e Muhammed Mustafa, i pëlqej dikuj si pëlqej dikuj, deri në frymarrjen e fundit, do të fillon bashkë me kolegët e mi, me imam, me gjithë neve, do të bëjmë që ato të realizohet, dhe kjo është edhe një kërkesë publike,
publike për institucionet tona, që vërtet kërkesat e bashkisë islame të realizojnë. Sepse ato dalin nga 98% i votuesve të tyre. Nuk janë rastësisht parlament ata. Votat i kanë marrë prej neve të gjithë. Andaj kanë obligim, sepse ne jemi tatim pagus, ne jemi taksa pagus. Ky buxhet sa do i vogël i Kosovës, nuk vjen prej qiellit. Ne e formojmë atë, ne e krijojmë atë. Dhe atë duhet me dhanë mënyrë, ta manë qërë duhet me nda. Vlazën të ndëruar, pa dashtë të marrë kohë ma shumë. Po e shini se sante këtu kemi edhe një numër shumë të madhë të imamve të rinjë, që cilët në vinë nga shumë vende. Ku do t'i kishin marrë këta imam, sigur ju të mos kishin investuar, në atë kohën e shkau, kohën e sistemit komunistatërisë në medresen e mes Malaudin? Ku do t'i kishin këta imam për juaj? Ju kujtojt moshtëria me tri gjami, ju kujtojt moshtëria me krejt rëthinën me tët gjami, ama sot i keni 33. Sot i keni 33 imam të gjithë të diplomuar, dhe shumë tjerë që janë të kur i kryar. Andaj keni obligim ndaj medresesë. Medreseja ka qenë është dhe fakulteti studime islame, unë e kam të njerë për i përsërit, medreseja ka qenë dhuratë kombi tonë në shekullin që shkoj. Atë medrese duhet të mbajmë të përkujtesemi për te, të ndihmojmë medresen, të ndihmojmë fakultetin e studime islame, majsa kemi mundësi, të ndihmojmë bashkin islame. Merë në si të doni, ju të gjithë e dini, se neve nuk kemi asë në ndihmat vogët si bashkësi islame nga buqeti shtetit, edhe pse kërkojmë në vartimësi. Besojmë që në të armën afrët edhe këtë realizohet. Andaj, të gjitha ndihmat, të gjitha vitrat, të gjitha zeqatin, qëfar ka, të impni në fondin për mirëmbajtjen e medresesë. Ndaj ata, o qëllar, ata imam, nëse ka të dihmë, të cilët mendojnë ndryshe, le ta shohin se nuk e kanë punën mirë me Zotin. Nuk e kanë punën mirë me Allahin dhe me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Dhe unë e ftoj të gjithë që të kthehen dhe të çojnë ujë në mullirin e përparë si sot populli, aty ku rrezaton drita, aty ku rrezaton prosperiteti dhe ardhmëria, aty ku flakron respekti, dashuria mes njerëzve, nga jo vatër që prodhon paqe, lumturi, harmoni. Dhe i bashkia islame e Kosovës është ajo cila ka punuar dhe të punoj që në këtë popull të ketë paqë, harmoni, tolerancë, respekt në tërfetar me zvete dhe me këte neve qohemi. Dhe asë si nuk do të lejojmë kur dhe asë njëherë që në mesin tonë të futen edhe intriga e shpifje cilat vinë për interesa parcialet individve apo të shërbimeve sekreta qofshin vendet apo të huja. Lazë ndëruar, ma bëni Allah se ndoshta pak e zgjata. Mirë po duke ju uruar juve edhe njëherë këta gjërim. Duke uruar juve edhe këtë ibadet, këta adhurim, që e bëjmë vetëm për Zotin Xheleshanuhu, lejoni bashkërisht të bëjmë një dua. Dhe më pastaj, sadaka do ta përmbyllte. Amin, audhu billahi minë shejtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. O Allah, krijuës i kësaj gjithësie, o fuqi plot që krijove dhe krijesën më të përsosur mbi si përfaqen e tokës njeriun, të cilit i fale, i besove, më këmsin mbi si përfaqen e tokës. O Zot që na dërgove pejgamber të shumët, o Zot që na dërgove dhe Resulullahin e fundit Muhammedin alayhis-salam dhe i dhërova ati Kur'anin famlat. O Zot, kështu të përullur e me duar të ngritur alart, në shenjë falëndërimi ndaj madhrisate, të lutemi o Allah, që të pranosh agjërimin tonë, që të pranosh adhurimet tona. O Zot, të lutemi që zemrat tona të na i forcosh, dashurin ndaj Allahut, Resulullahit dhe vatanit tonë të forcosh. O Zot, na mundëson të neve në veçanti që të bëjmë edhe më tepër për ardhëmërin e vendit tonë. O Zot, mos në ndaj nga rahmeti e mshira jote. O Zot, ish përblen të gjithat atë cilët sanë të ubon shkaktar që ne të jemi së bashku. O Zot, falenderojmë për begatit e dhuruara. O Zot,
na i prano këto lutje tona, dua tona, sepse ti në Kur'anin famlart ke thënë, lutuni ju, e unë ju përgjigjem lutjeve tuja. E po të lutemi o Zot, mos andaj nga mshira jote, mos andaj nga rahmeti jote, në vazhdimësi të qëndrojmë në rrugën tënde, ja Allah, në rrugën që ti e bekove, ja Rabbel Alemin, dhe në porësi të Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahumma Rabbena atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbena ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Tash në rejnë Allah du të falit namazin e akshomi. Kështu si qini, drejtohemi ka kiblen këtë falë. Pasaj, pas në barimit të namazin, ne kemi një dalje këtu, po kemi bëllë një dalje alternative në këtë pjesën këtë. Një që të mos spiot një të lovin. Me kaq në baron programin sotëm, Allah u shpëblevë që të të thamë. Ramadan.